Grumbu i kabujsh që kalojnë mes të rrugës në hyrjet dhe fasadat e pallateve dhe që qëndrojnë mbi kokat e qytetarëve si Rrjeta Merimangash, në Shkodër nuk do të shohim më. Aksioni për lirimin e hapësirave pranë pallateve nga kablot e kompanive të internetit ishte paralajmëruar 2 javë më parë dhe këtë mëngjes Bashkia Shkodër ka nisur nga puna. Puna nisi në lagjen e Parucës për të vijuar më pas në të gjithë qytetin, ndërsa pamjet për gjendjen e krijuar nuk kanë nevojë për koment. Në përgjigje të urdhrit të Bashkisë Shkodër, një pjesë e kompanive të internetit kanë qenë bashkëpunuese, duke qenë prezente edhe gjatë aksionit, ndërkohë që të gjitha lidhjet e tjera të paligjshme dhe të rrezikshme për banorët janë kaputur nga Bashkia e Shkodrës. Ky aksion synon të garantojë sigurinë për banorët nga kablot dhe tela që për 32 vite ishin kthyer në një problem për qytetin e Shkodrës. Në çdo rast shkelje dhe cënim të hapësirave për banorët e pallateve, Bashkia e Shkodër njofton se do të zbatojë ligjin.